Ja, da, ja, pasha Zotin, këty ka rregull. Ty s'ka kili, mili, vili, mili këty, duhet me ku, ha? Edhe unë i kom vozit që ta autobusa për fora, po dhe i dullën në paten gju. Kjo më ka natën që është të shku edhe veç këtu më kanë dalë. Rrap! Me moska, që si farë majmunash, që si... E të ma kanë fut në gjamë që të përpara brrrr për në fok. Për s'do Zoti me dek, pështova. Për që ta për ju thamë ty në gërënasha, mos shkoni me votu në Kosovë me o prish atje, kur e shih një rregull, çfarë rregulli ka këty, edhe këtu s'guxon me lu me shtet, këtu s'guxon me thy ligjin, e mos shkoni me o prish ju atje në Kosovë, me shku me votu hajnat e mangupat e dreqit e mallkum, edhe me morë në qafat popull. Unë për veti, ja votoj që duhet, ja s'votoj heq. Këta s'di a kanë sy, vlla, këta e shojnë, çfarë rregulli ka këty, këta e shojnë që këty nuk guxon me thy ligjin, s'ki shansë, se s't'lon heq. A o kryeministër, a president, a shka e theve ligjin këty e hongre, as të falin, edhe shumë mirë e kanë. Edhe gërnoqat këty shkojnë sipas rregullave, s'guxojnë me thy hiç, se e din shka i gjon. Si të vinë Kosovë atje, bishtin shpinë, e të fry, e kishe na jem jashtë në diaspor, e lama lama, e voto hamam, e knej, e shpejtësi, e ndeshje, e katastrofë, thuti s'janë këta heq këtuit. Jo baso, njeri duhet me mësu me rregulla, duhet me ju përshtat rregulla. Unë venin tem ku shkoj, unë edhe ma shumë i respektoj rregullat atje. Se është veni jam. Se këty s'ki qare, se këty tredhin me njëherë. Ta tredhin. A unë qashtu? Qashtu. Vallahi, ta tredhin. Të s'ka mo të bu kuvendi, jo, u bo një herë, dy herë, tre, pesë, dhe shtatë herë, jo këne, jo hajde, jo s'po vi në gjykat, jo hajde ju tonë, ta të kopin tredhin bosi, me njëherë, që gati erdhëm të deti ka. Që është fa pastërtie, veç këshërni. Që, as së kallavllak, çdo 5 minuta ka autobus, të s'nalet, s'guxo këti më nalë transporti, me thonë, si kanë qitë pare qeveria, këni, jo, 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 jo. Këty ka rregull, këty ka shtet. Jo me atë men që i kini, kur s'kini me mujtë me mrrinje, jo, mërë çfarë, kështu kur hiq, se i një hajna, e vedhni buxhetin, shtetin, edhe qashtu në bëthën kryshkën, edhe qashtu i kini punë. Tash më stëfën edhe pej PDK-s. Jo miliona, jo 21 milion, një 15, jo 18, jo ne, jo t'jesin 5, jo t'jesin 4, milionat, milionat kur gjonë. Mizi atje, e njoni me tjetrin një rësh e bam bum e të bon faqen e zezë ndër nas. Tash, hajde se pe kthejnë apet. Dhe me thonë lojnë atë thmive. Hajde të kthejmë apet tash. E mi lidh durte, për hajna kufte, aderoj tash apet Ramizin PDK. E valla ma që ka aderua edhe po bëni a i gore që shty, unë e po dalë krejt. Unë e s'po du heq parti. Po rri pa parti që shty. Me pasur në buxhet, unë kisha konkurrue si i pavarur, po mu më kanë dëmtu shumë, kur kesh majtën 5-6 muaj atje, edhe burg e arrest shtëpiak e hupa rrugën këty. 2 vjet kur u ktheva e më shkatruna avokate, s'um nimoj kërkushe, edhe do me thonë, do të me pas një donator për me konkurru si i pavarun edhe garant hiun në parlament të Kosovës, edhe që besën për ja jepi, ku t'isha hije, unë e s'di kili, mili, vili, vili si këta, më këkërdhit, më këkërdhit. Unë e a thom në sy, a thruën ato karrika i thom, qërë të hajnë, kush do qoftë ai. Kështu s'bën, po qështu, qështu, qështu edhe ja që zezat mi diskuvendi, pes pare si japi. Vlla mi pas. Qështu i matë shteti, për ndryshe ja. Po s'ka mundësi, donator s'ka edhe, do me nejt veç me këqyrë. Do me nejt veç me këqyrë për seri, edhe me kesh me ta. Këta PDK-ja po dojnë, po menojnë që Ramizi është i zoti sene, e shkun e lotën apet e hajde bohën bashkë e këneja neje, e një parti e kësena tone, e kësen kitone, 2 milione, 4 milione, 21 milione, 18 milione, e do me thonë, po menojnë që është i forti, e sjell vota, a ju garantoj ma shumë vota ju sjell Bacinur, se Ramizi e tonë ata tjerët. Po, s'po dojnë këta. Ta po dojnë unë me shku me i lutë, e jo pasha zotin. Jo, valla, s'po t'i luti hiq. Kaloni bacit mirë, e respekt, e natën e mirë, e inshallah Zoti ju qet n'udhë duhur, Zoti ju qet në rrugë qysh duhet, se ju si Suedia nuk mundi mu bo kurrë, edhe s'ka shans, po bile s'paku qaj popull me pas pak senet e me jau liru senet pak e me rrymën mos mi pagua shtrejte se kë, kë Kurtoviqi kë ka shkatrru krejt, kë qa ka vëll ka rrajt, kë veç ka i ka bo mazi. E me rrajt është kollaj, rren, kë rren, sa don. E po i pinu i rrenat, do dhe po i hon rrenat, grani. Kaloni mirë, natën e mirë.